Do ta tregoj një tregim ku gjendet në librin e Buhariut dhe Muslimit, ku pejgamberi alayhi salatu wassalam na tregon duke na thënë se ka qenë një njeri më herët që ka jetu. Tash cilën kohë nuk tregohet, a në kohën e Musës, a Isës, apo më herët në kohën e Ibrahimit, a Lutit, por qëllimi është që ne duhet me marrë mësime nga ky tregim. S'është më rëndësi koha. Po, nuk është më rëndësi koha dhe nuk është më rëndësi njeriu, edhe vendi. Ky njeri ka vendos t'jape sadaka natën. Edhe del për me dhënë sadaka, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, del me dhënë sadaka, pas që jep sadakan, kthehet në shtëpi. Në mëngjes, kur zgjohet në mëngjes, i ndëgjon njerëzit duke thonë se filanit i është dhënë sadaka, kujna hajdutit. Edhe këtina sikurse i prishet qefi. Edhe thot elhamdulillah. Tash ma ka mundsu Allahu edhe po ja prap sadaka për s'dyti. Del prap natën, thot edhe e takon një grua. Edhe nuk e din se kush është ajo grua. Edhe atë grua, asoj grua si jep sadaka. Edhe në mëngjes kur zgjohet, prap ndëgjon nga njerëzit thot ju është dhënë sadaka një grua lavire. Edhe ki i prishet prap qefi, thot elhamdulillah. Prap natën e tretë, natën del edhe takon një burr. Edhe ati jep sadaka. Edhe prap kur zgjohet në sabah, i ndëgjon fjalët e njerëzive duke thonë ju është dhënë sadaka një pasonikut. Edhe ki thot elhamdulillah. Thot natën e parë hajdutit i paskam dhënë. Natën e dytë një grua lavire. Natën e tretë një pasonikit. Edhe sikurse edhe në këtë rast mërzitet, dëshpërohet, edhe bie me flet atë natën e katër, po ndër Allahu xhelleshanuhu ja inspiron dhe i thot se tu ka pranu sadakaja jote. Se ky ka pas të vazhdon, t'jape për çdo natë sadaka, derisa ta gjojë atë njeriu e duhur. Po natën e tretë, masi e ka dhënë natën e katër, në këtë rast e shef një ondë duke i thonë Allahu, nëpërmes melaçeve se sadakaja jote është pranu. Se ndoshta thot hajduti që i ki dhënë sadaka, ai do të largohet nga vjedhja. Po asoj grua e cila ka qenë lavire, do të largohet nga mëkati i saj për shkak sadakas që i ki dhënë. Thot edhe pasonikut që i ki dhënë, ndoshta ajo është inspirim apo nxitje që edhe ai t'jape nesër sadaka. Edhe me këtë rast, kështu përfundon kjo, edhe ki thot elhamdulillah që pas ka zonë në vend sadakaja ime. Mashallah, tregim vërtet interesant që ka ndodhur në historinë e njerëzimit, e të cilën e tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Jemi të qartë, këto janë tregime të vërteta, sepse i ka thonë vula e pejgamberisë, njeriu më i famshëm në historinë e njerëzimit, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam.